13 prilli i vitit 1999 ishte dita më e kopshme që ka përjetuar familia Lipaj nga fshati Kamenic në komunën e Istogut. Në bodrumin e kësaj shtëpie, 22 vite më parë janë vrarë 9 persona të një familje, prej tyre një burr, 4 gra dhe 4 vajza, të cilët pas vrasjes janë hedhur në bunarin e shtëpisë. Në këtë shtëpi, grat dhe vajzat e familjes Lipaj po përgadisnin ushqimin për pjesën tjetër të familjes që gjendëshin në bjeshkët e fshatit Studenic të Istogut. Nga atje, Fadi Lipaj dëgjoj krismat e armëve të forcave që i marën jetën nanës bashkëshortës dhe vajzës e ti. Fillimisht u dëgjun zhurma krisma të armikut edhe u pa në djegje shtëpish. Shatit ton. Kër shkum të disa antarët familjes që kishin dal, që kishin shpetuar, ne e kuptum se kanë betur edhe 9 antarët familjes Lipaj. Lipaj tregon se pasi i vran trupat e tyre i hodhën në bunarin e kësaj shtëpie. Këtë Rahime Lipaj, e cila në këtë masakër humbi babajnë dhe dy vajzat e saj, dyshon se e bën disa personat e komunitetit rom që jetoni në afërsi të kësaj shtëpie. Kur e kom dëgju rastin, ka shenë vështirë. Nuk di si ku mund me shpëtu. Në mesin e të vrarve ishte dhe ushtarja e UÇK-s Njomza Lipaj. Nëna e saj rrëfen se ishte në Shqipëri, kur dëgjoj lajmin për vajzen. Aja unë qinë e vdekur, unë e kom qenë Shqipëni. Kur e kanë gjithë Njomzën, vdekë një, më narë. Asë nuk e mujtë marë në vërrem. Sot në përvjetorin e 22 të kësaj masakre, në fshatin Kamenic të Istogut është bërë përurimi i lapidarit me emrat e viktimave.